a visionary statesman and ceaseless defender of democracy. Lëvdata të Van Gogha në siklet kreun e NATO-s. Kësi komplimente për Jan Stoltenberg u shqiptuan edhe nga goja presidentit amerikan Joe Biden, që ndroi sekretarin e largim edhe me medaljen presidenciale të lirisë. Pas përprisjen e saj, amerikani në 75 vjetorin e krijimit të kësaj organizate foli edhe për sukseset që alianca ushtarake më e fortë në botë i arriti në kohët më të vështira. Together we rebuilt Europe. Së bashku ne rindërtuam Evropën nga gërmadhat e luftës. E ngretëm lart flakadonin e lirisë gjatë dekadave të gjata të luftës së ftohtë. Kur armiqtë dikurshëm u bën vende shtetet demokratike, ne i mirëpritëm ata në aleancë. Kur krisi lufta në Ballkan, ne intervenuam për ta vendosur paqen dhe për ta ndaluar spastërimin etnik. Ashtu siç ndali lufta në Ballkan, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky po kërkon që NATO-ja të ndalë edhe agresionin e Vladimir Putin në vendin e tij. Sa kohë mund të zgjas Putini? Përgjigjja kësaj pyetje është pikërisht këtu në Washington. Uheqja juaj, veprimet tuaja, zgjedhja juaj. Zgjedhja për të vepruar tani. Por Biden, i cili u zotua edhe për më shumë mbështetje ushtarake për ukrainasit në fjalimin e tij hapës, u shprej bindur se ushtria e Zelenskit do të mund ta ndalë vetme Putinin.